hipoteza që unë duat parashtoj për pare jush, është që brënda kësa japsire, brënda këti opinioni shqyqëror, rinia e sot me shqiptare prej 20 vjetës të pakten, ka prirje për të futur në një cep, për të izoluar atje, o për të mbrojtur, ose pse shoqëria e shtyn atje, ose shoqëria e mban të izoluar atje, për arsye që mund t'i diskutojmë. Unë duhet them që kjo shoqëri ku jemi ne sot, masakron të ardhmen e rinis për gjithë jetën. Pse? Sepse i jep atë formim i cili nuk vlen. Qëpse unë jap një rinis një arsim që nuk vlen, çfarë bëj unë? E izoloj nga e ardhmja, apo e integroj në të ardhmen? Sigurisht e izoloj. Pse? Sepse ndërtohen programet mësimore në mënyrë historiciste. Çdo thotë historiciste, filozofia, sociologia, historia, shkencët e edukimit, psikologia, fillon që nga koha e grekëve. Dhe kur vjen puna në shekullin e 20 dhe 21, është vetëm 7% deri në 10% e tërë lëndës mësimore. Kjo të regon që shkolla shqiptare në shkollën e mesme, pra kur mbaron, e nxjerr të riun jashtë shekullit 20 dhe 21, pra e nxjerr jashtë kohës. Vjen universiteti. Ka deg në universitetin e Tiranës apo në universitetet e tjera publike që japin 0% mundësi integrimi. 0 mundësi me atë diplomë. Mos si është e mundur, more, dalin 100 sociolog në vit. Vënd për sociolog, keni parë ju të hapi në njëri? Ska. Po ku i qoni këta 200 të rinjë për sociologi? Po këta 100 për spanjisht? Po ku i qoni, more, ku shkojnë ta 100 për spanjisht? Çdo vit do të thotë që ti ke një sistem arsimor, na punson ne pedagogët, ne marrim rrogën, por ato dije që merr studenti, shoqëria nuk i përthith, nuk i do. Ku është rinia të zgjedhë deputetët që do? S'është e mundur, ka listë. Nuk lëviz dot asgjë. Pra, të rinis po jo që shkollën, po jo që integrimin personal, po jo që shprehen politike. Ku do integrohet? Ky është një izolim i rinisë. Një izolim i rinisë.